Ju mbaj, do më thënë, në një logik pyetjesh, edhe njerë, ju, po ju pyes, nuk mendoni se ju ka sponsorizuar jo. Erion Velia, jo. Sepse ju shejuve më të letë për të mundur se... Jo, ndoshta e kundër. Ok, atere, nëse i futen i garës, do t'i futen i garës për të fituar, nëse, apo për të bërë një rezultat mirë në politikë? Një të dime nuk kam hyrë kur diku për të mos fituar. Kjo është shumë e qartë. Ju shifni keni disa sondaje, ju përmendët disa prej tyre. Pra në qoftë se do kishte qenë situata që dikush tjetër, tani po vendosëm në petkun e dikujt tjetër që ju thatë po mendoj, sepse si pa më zënësoni ju pa më zënësoni edhe unë, a jam më i leti për të fituar, me sa zakonisht ai që është kryet sondajeve, nuk është më i leti për të fituar. Pra ndaj kjo nuk është arsyetim. Arsyetim tjetër janë komplet gjërat e tjera. Përgjigja është jo, nuk jam bindur që nuk është kjo arsye. Arsyeja mendoj e para ka qenë ajo e heqjes vëmendjes nga protesta, fillimisht, e më pas ka lëvizur në planet tjera. Këtë e kam sqaruar qartë në gjitha kanalet, kështu që kjo nuk përbën një lajm të ri.